بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واجدوي ما حديثنا راضس كت حديث الترانسبرتون أبو هريرة رضي الله عنه يتسلي ثوت كثون بيغمبيري صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. الله أشت إمير dhe nuk pranon përveç se të mirën. Wa inna Allahe ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin, dhe Allahu i ka urdhruar besimtarët me ate që i ka urdhruar pejgamberët të dërguarit. Fe kal, ka thon, pra pejgamberës e lezën po thot, ka thon Allahu dhe po citon ajete tash, i citon dy ajete. Ka thon Allahu, ja ju her rusulu, kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. O ju të dërguar, ushqehuni me halal dhe bëni vepra të mira. Kjo është pjesë e ajetit 51 të surës El-Mu'minun. Dhe ka thon Allahu, prap pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po e citon ajet kuranor: Ja ju helledhina amanu, kulu min tayyibati ma razaqnakum. O ju që keni besu, hani prej të mirës, prej asaj që ju kemi furnizu. Kjo është ajet, ose pjesë e ajetit 172 të surës El Bekare. Pra, kur po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu i urdhëroi besimtarët me ata që i urdhëroi pejgamberët, po i sjell dy shembuj prej Kuranit. Hadithi vazhdon hala. Thotë Abu Huraira, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thumma dhakar ar-rajula ju thilu sefer, pastaj përmendë njeriu, pastaj përmendët njeriu, i cili ka udhëtu gjatë, është athe agber, flëkshprishur e i pluhrosur, je muddu, je dejhi i lesema i ja rabbi, ja rab, i këthen duart, ka qili duke thonë, o rab, ja rab, ja rab, o zat, o zat. ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي في الحرام فأنا يستجاب له. فطأي وشتي من كا حرام بي من كا حرام ويش من كا حرام ذا جد جد كوس أشت وشتي من حرام شوش دو تي برجيجت أتي شتو برفندن حديثي حديثن أشنان مسلمي نا كوليكسيونن أتي أوتنتيك حديثن. Këtë hadith e kini dëgju pa dyshem, e kini ledzu, e dëgjojmë, shëqërohim me te kohë të gjatë, dhe kuptimet e ti nuk janë të panjohora për neve, ani pse nga njëherë janë disa citate, qofshin ato ajetet, Kur'anit, apo hadithet, pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, të cilat nështë edhe argumentojmë me to gjatë fjallëve tona, gjatë ligjërimeve tona, po të trajtimin nga njëherë e bojmë si përfaqësor edhe kalim the, ndërsa udhëzimet e këtila, udhëzimet e kësaj natyre, janë të rëndësishme për jetën tonë, për arsye se janë shumë konkrete. Për arsye se janë shumë konkrete, nga se, sigur se e patë, vetë fillimi i këti hadithi e ka një e ka një fjali e cila e hap një tem, një kapitull shumë të madhe dhe të rëndësishëm në jetën tonë, në jetën e besimtarit në përgjithësi, ajo është inna Allahe tajjibun, la yaqbalu illa tajjiba. Allahu është i mirë dhe nuk pranon, nuk bën kabull asë gjo përveç se të mirës. E to është këtu dy fjali të shkurta, po se cila e ka kuptimin e madhë, pse e para e përshkruan Allahun. Allahu është i mirë. Edhe këto ta mëmpuna besimtari mos me e pasë bindje. Pra, me thonë Allahu është i mirë, me mendu se Allahu është i mirë, është pikrisht ajo që ne shpesh e përsërisim njëtën tonë, kur themi me pasë mendim të mirë për Allahun fuqiplot. Dhe Allahun veç se gabimisht, se s'ki që paramendon ndryshe, përveç se të mirë. Dhe shumë e rëndësishme që se lidhët, që kja, Allahu është i mirë, lidhët me se cilën fjali pastaj të këti hadithi. Se kur vjen në fund, hesapi, qysh me ju bo kabul doaja filanit, që do në thotë,
kjo pytje ma shumë është me tregu se jenë disa lutje të cilat refuzohen nëse neve në ndodhë ndonjë lutje mos me në u pranu, atëherë që kjo e para do të me në u kujtu se Allahu është i mirë. Dhe më thonë Allahu lutjet po i pranoj ka se Allahu është i mirë, mirë po problemin po u dashka me e lypë dikon tjetër nëse eventualisht lutja nuk në pranohet. Allahu është i mirë, e tash që kjo e hap rrugën, jo vetëm të konsideratës, të bindjes, të perceptimit, po e hap rrugën edhe që është do të me umunu, me u bo edhe na. Për arsye se saherë flitet për Allahun fuqiplot, saherë flitet për atributet e Allahut, për sifatet e ti, ose për emnat e ti, të gjithë e dim se ajo pjesa e besimit të emnat edhe atributet e Allahut për neve do të me e pas një ndikim. Ja, ndikim është përveç që Allahun e njohim ma mirë, prej atyne që rrjedhë si mesajë, si porosi prej emrave dhe atributeve të Allahut, do të edhe na me përvecu prej kuptimeve, jo për se cilësit, sifatet e Allahut në asë një marëm, po kuptimet po. Kur thot, inë Allah e tajib, Allahu është i mirë, që ka i vjen kja? Që i vjen që edhe na do të me kontë mirë, për ndryshe lidhja nuk funksionan. Allahu i mirë, e robi jo i mirë, me njëherë bata e lidhje jo funksionale. Po këtu s'po thot, Allahu është i mirë, e duhni edhe ju me u botë mirë, po po thot, leje këvelu illa tajjiba. Allahu nuk pranan përveç se të mirën. E tash kjo e mira cilën Allahu i madhruar e pranan, e që përshkruat me tajjib, ka disa kuptime. Realisht, janë ato kuptime që e plëtsojnë njëna tjetër. Dhe thonë, kur mledhen, qka dhe me thonë e mirë, edhe qkafit po i thuhet e mirë. Ju thuhet veprës të mirë, ju thuhet sakrificës të mirë, ju thuhet lutjes të mirë. Kur thot Allah në Kur'an, e të jibatu, e të jibin. Të mirat janë për të mirat. Shumë kush prej neve edhe prej njerëzve në përgjithsi, e kupton këtë ajet si povla, gratë e mira për burrat e mirë, gratë e ndershme për burrat e ndershme. Që kjo do të duhet të ishte, por me gjithë atë mbetet nivelin e dëshirës. Për arsye se realiteti e ka dëshmu se ka pasë raste kur një grua e mirë, po i ka rahi se burri i keqë. Një grua e ndershme, burrin e pandershëm, ose një burr i mirë, po grune ka pasë të keqe. A kemi shembuj në Kur'an për këto? Kemi. Për shembol, Nuhin edhe Lutin, a.s. i përmenda Allahu që grati nuk i kam pasë të mira. Jo të pandershme, s'ka të bëj me moral kja, ka të bëj me diçka tjetër. Ose e kemi grune faraonit, që jep Allah i madhruar shembol të një besimtare të devatshme, po burrin e ka pasë, ma të keqin burrin histori. Dhe më thonë, e të tajjibatu le të tajjibin, ma shumë e ka kuptimin veprat e mira, virtytet e mira, sifatet e mira, sjelljet e mira, fjalët e mira, u takojnë edhe u kanë hije, edhe zban me ka ndryshe përveç se do të me qenë të përvecume prej burrave të mirë edhe prej njerëzve të mirë. Andaj Allahu është i mirë, e pranon veç të mirën, e pranon vetëm atë që është e mirë si vepër, edhe vetëm atë me të cilën synohet mirësia. E në të gjithë edhim pasaj se kjo fjala e mirë ose përshkrimi i cilës do vepre si e mirë, i ka edhe ato kushtet e veta që do të me i plëtsu. Ashtë ana esenciale edhe ana formale. Ana esenciale është që njeriu me koni përzemërt punën që e banë, me e bo për hirtë Allahot, edhe ana formale që e punë për me koni mirë, do të me koni për një me e mirë. E qka nga të regon neve se një punë është e mirë? Nga të regonë mësimet e Allahot po që plotë, letë jenë hadithe, ajetet Kur'anit, apo hadithet pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, në të sëqarimin konkret, praktik, thojnë Allahu nuk i pranon veprat përvec se kur janë të përzemër ta, edhe kur janë konform mësimeve të pejgamberit aleyhi salatu vesselam. Qka e bën një vepër të mirë,
e që pikrisht që kjo hadith e nënvizon ose e qëtë në pah. Për te i formës, thamë vepra me kone sinqert, edhe vepra me kone mirë brenda kornizës së mësimeve profetike, e kalum këto. Po që kjo hadith qëtë në pah edhe diska tjetër, qëka e bën një vepër të mirë? Këte pikrisht e qëtë në pah, ajo që po lidhët me pjesën vijuese të hadithit, këte e qëtë në pah, po sa qërisht, gjendja e ati që e bën veprën, ose gjendja e ati i cili e formulon edhe e parashtron lutjen, e për me e bo të mirë veprën edhe lutjen edhe gjendjen e njeriut, e bën të mirë ushqimi me halal. Pse? Për arsye se pikrisht fjalia vijuese, po thot, Allahu i ka urdhru besimtarët me ata që i ka urdhru pejgamberët, edhe po i sjell dy shembuj pejgamberi alayhis salam nga Kur'ani, ajetin ku thot, ja ju rasulu, kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, o ju pejgamber, ushqehuni me halal edhe bëni vepra të mira. Ushqehuni me halal edhe bëni vepra të mira. Pse s'është bëni vepra të mira dhe ushqehuni me halal? Për arsye se me ushqy me halal është një parapërgatitje, që kur të bëjsh veprën e mira, e veprën e lejen e Zotit ka me u pranu. Edhe e përmend edhe ajetin tjetër, o ju që keni besu, hani prej halalit të asaj me qka u kemi furnizu. E kjo është shumë e rëndësishme për arsye se janë ata dhëmbëzorët e jetës të cilët do të me u sinkronizu edhe me bo nëj dhëmbëzorë, ose nëj dhamë, me mungu, ose mos me konë në vendin e vetë, problem është pastaj gjonat me funksionu ashtu që shduhet. Në një farë mënyre, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem po na mëson se aty ku përzihet harami, aty ku dëpërton harami, aty Allah i madhruar nuk i pranon as veprat, nuk i pranon as punët e mira, po nuk i pranon njëkohësisht as edhe lutjet. Për ndryshe, edhe hipotetikisht, po edhe realisht mundet me ndodhë që njerëzit nga njerë me ingatru veprat e mira edhe të këqia, edhe me thonë, për shembol, filoni e ka pasunin e përzime, fiton me halal, po fiton edhe me haram, ose ma te i përfiton me haram, se sa me halal dhe kështu me radhë. Me gjitha te, zemrën e ka të mirë. Pse e ka zemrën e mirë? Se ka qef edhe me dhonë, ka qef edhe mi ndihmu fukarave, për shembol një njeri që vjedh edhe jep sadaka, ose një njeri zotin arrujt që punon me fajde edhe jep sadaka, ose fiton në qfar do forme, që është puna e ti, sigurisht tonëve në intereson me edit, realisht ai njëri i cili parimisht edhe qëllimisht edhe me vedije, bën punë të këqia, e pas taj mundot kishe përbëj edhe punë të mira, e nuk e ka punën mirë, për arsye se veprat e tina, Allah nuk i pranon. Pse? Për arsye se Allah i pranon vetëm të pastërtat, vetëm të mirat, nërsa pejgamberi sallallahu aleyhi sallam ka thonë, La yaqbalu Allahu salaten bi ghayri tahur wala sadaqatin min ghulul. Allahu nuk e pranon namazin pa qenë robi i pastërt. I pastërt, e dim këto. Pastërtia e madhe, pastërtia e vogël, abdestet në gjithë. Allahu se pranon namazin pa pastërti, por nuk e pranon gjithashtu edhe sadakan prej asaj që është vjedhë. Ka vjedhë dhe po jep sadaka, Kjo nuk bëhet vepër e mirë, sigur se kam dhënë sqarime pastaj, po edhe shembuj dietarët e kohënave të ndryshme. Dikush ka thonë, ai i cili fiton me haram e pastaj mundohet me dhënë sadaka, thotë është sigur se me shku me vjedh mall të jetimit, malli, pasunia, ushqimi, teshat e jetimit, për vjedh, edhe po shkon për ja shpërndan disa fukarave tjerë që s'janë jetima. Dhe më thënë, s'ka bo kurgjën, ndërsa Hasan el Basriu e ka thonë një fjalë shumë madhështore, ka thonë, o ti që i jep jetimit për shkak se podhimet,
për shkak se po dhimët. Thot, le të dhimën ata të cilëve po ja u merë pa drejt, para prakesht. Po dihet për kënë është fjala këto, për shkak për një njeri cili arrin të pasunia me keq përdorime të ndryshme. Sido që tjetë, pra, do të me e kuptu se fitimi halal, po edhe ushqimi halal, është parakosht që vepra tona me qenë të pranuara, dhe një kohësisht pastaj bëhet shumë e qartë dhe e logjikshme, se nuk mundet njëri një pasuni të fitume jo pastërt, me e këthy në pasunit të pastërt, ose në vepër të pranume tek Allahu fuqiplot, në ton edhim, po sa qërështë sot në këtë kohë që jetojmë, që i thojnë shpërlarja e parave, ose pastrimi i parave, ose kështu me radhë, pikrisht është fetarisht me një kuptim më të plotë dhe më të mirë dhe më konkretë, që thojnë, me i fitu parët në njërë të paletshme, e pastaj me i qitë në pronsin thonë në njërë të letshme. Këto as ligjet e dunjas nuk e pranojnë një gjatë tilë, e le ma Allahu i cili i din të gjitha gjanat. Pastaj vjena e pjesa e hadithit, që është shumë e rëndësishme se pastaj pejgamberit Allahu selam deri në konkretizim e zbërthen këtë kuptim, kur thotë, thumë me dhekërë rëgjull ju tilu sefer. Esh athe aghber. Pastaj pejgamberi a.s. po e përmend një njeri, i cili e ka një udhëtim të gjatë. Flok shprishur e i pluhnosë. Udhëtimi, që ka i ban njerit? Udhëtimi njerin e lodhë. Pastaj gjatë udhëtimit është problem me e majtë elegancën. Gjatë rrugës, të për shembol, del prej shpije me arë në gjami, ose me shku me taku dikend, mund është me u vesh mirë, me u duk mirë, me u parfymos, me u krejh, me krejt ato. Mirë po me u tut gjatë, edhe prap me u dokë që shto është e pa mundur. Edhe kjo shumë ka orë në hadithin, mes tjera është në hadithin i Gjibrilit, kure kam përshkru si të qëdit shumë Gjibrilin, që ka kanë thonë, asë nuk e njefnim, po asë nuk duke shenë gjurëm të ullëtimit të ajë. Dhe më thonë e qëdit shme, jaban gjithë qysh, po kështu shumë elegantë. Edhe, dhe më thonë, vazhdojnë hadithi, thotë, aji i këthen duart ka qili, ose i ngrit duart ka qili, a thotë, ja Rabbi, a kënej ushqimin, pijen, veshë bathjen, të njetën është ushqime haram, qësh kam ju përgjigjë Allahu ati. Kjo pjesë fletë për lutjen, që është pjesë e pandashme e përditshmërisë së besimtarit, po gjithashtu, jep isharet edhe për një gjotë rëndësishme, ajo është se janë do regula, do është të mund t'i qunë të shkruara apo të pashkruara, se si regulat cilave du të mi u përmbajt besimtari kur lutet në njërë që me shpresu që lutja e ti do të plëtsohet. Pra janë disa rrethana në cilat lutja nuk refuzohet, e një prej tyne është udhëtime. Ka orë në hadith, se Allah i madhruar tre vetëve nuk ja u refuzon lutjen, e ata janë viktima, kur i bëhet zullom, ati që ju ka bëhet zullom, kretë tjera të pengesa mundet me i pasa, ma vesh pëse ju ka bëhet zullom, Allah ja pranon lutjen që ati njere. Pastaj, njeri ju që është në udhëtim, edhe prindi për fëmijen. Që kjo prindi për fëmijen ka orë në dy verzione. Në verzionin da'watul walid li walidi, kur prindi lutet për të mirën e fëmijës vetë, edhe ka orë da'watul walid ala walidi, Allahu na rujt, thot, lutja e prindit kunder fëmijës vetë. Mallkimi pra. Qysh mundet me ndodhë, thot dikush, mundet me ndodhë nëse ja plasë zemrën, për ndryshe nuk ndodhë. Andaj, kjo është e rëndësishme. Po, ajo që në intereson është punë e udhëtimit, masi o përmen në hadith, pra udhëtimi është rrethan, është gjendje në cilën lutja po u pranoj ka. Edhe do të me shfrytëzu si etik, sa të jemi në udhëtim, le të jetë udhëtimi i gjatë apo i shkurt, me shfrytëzu rastin, po sa qërështë ata cilët udhëtojnë vetë, jenë kërë, sa i qënë metë, ane, me shfrytëzu rastin me u lutë për veti, për familjarë, për atë. Dhe më thonë me lypë, në një farënyre me lypë prej Allah, krejtë atë që atë duke të vetja se dëvynë. E dyta, thëtë është, njeri ju sa ma
sa më largë komoditetit, sa më largë elegancës, është athe agber, flokshprishur edhe i pluhnosur. Për arsye se, kur është njëri largë komoditetit edhe elegancës, një farë mënyre është edhe ma afër modestisë edhe thjeshtësisë. Ndërsa të robi, Allahu thjeshtësinë edhe modestinë e donë edhe e çmonë shumë, edhe për atë arsye, kur e donë atë njëri që është në gjendje të modestisë, edhe lutjet në një farë mënyre i pranon. Ka në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për persona të cilët gjithë jetën e kanë në standardin ose në nivelin e modestisë, po në esencë burrat mirë shumë, i ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu, ka thonë rubbe esha'athe aghber dhi tamirejn, leo aksema, me dfuon bil ebuab, leo aksema ala Allahi la eberre. Po të adini që ka njerëz të cilët janë flok shprishur edhe të pluhrosur, e që kërkosh si ban hesap, ma djen nga njëherë dhe janë të refuzume dhe të përbuzëm. Do thonë njeri si ban hesap, po te Allahu këta kanë pozitë shumë të nartë. Jo thjesht lutja e ti që pranohet, po thotë leo aksema ala Allahi la eberre. Që këtë do me thonë kështo? Që kjo njeri me bo me thonë, pasha Allahun mas një sahati ka me rashi. Allahu ka me jaqu benë në verë. Pasha Allahun në mes dit ka me ndodhë kështu edhe kështu. Allahu ka me jaqu benë në verë. Kështu njerës ka pas edhim prej rasteve të historisë, ata normal e kanë arritë këtë gjendje me mirësi, dhe si të këtilë ata kur nuk e kanë keq përdorë për gjonat ndryshme, gjithmonë e kanë përdorë për gjona fisnike, si kur ai sahabiu Elbera ibn Malik radiallahu anhu, i cili ka qenë një për i tyne se e ka përmen me amën për i nga mbezë Allah sallam, i cili një për i luftave i kanë thonë, o, Bera, na edhim që jeti që shtoj, lutë e Allah në ndihman se shkum pashtë, a i ka thonë, pasha Allahun kena me fitu edhe unë do t'jem shahidi i kësaj beteje, edhe pikrisht ashtu ka ndodhë. Pastaj është prej etikës së lutjes, është ngritja e duarve ka qieli, kjo edhe është përmend në këtë hadith, po gjithashtu edhe është përmend në hadith e tjera, edhe dihet se është etik e lutjes, e i ka gjithsesi format e veta. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, Allahu është shumë bojar, është shumë dorlir, po njëkohësisht edhe i vjen marre që kur dikosh i ngrit durt ka haj, me ja kthy zbrast, pra me e refuzu. Ndërsa forma e ngritjes së durve ka ardhur transmetuar me disa forma. Ka pas raste kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bë dua, po si ka çu durt, po e ka çu gishtin tregus. Edhe kjo më shumë ti ka ndodh kur ka qenë në minber, do thonë në xhuma, ka marrë hutbën ose ka marrë çfarë do ligjërimi edhe o ka nevojë me bë dua, duan e ka bë kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke tregu me gisht ka qieli. Po ka ndodhë edhe kur ka qenë në uthim, hypo në deve edhe kur ka bo dua, kështu ka bo me gjeshtë. Pastaj, duaja e ngritjes durve që ma është e gjithnjohër, sidomos të musliman, si të shohim që shto e dim se është një manifestim i islamit edhe që e bojnë musliman, edhe kjo i ka pastaj format e veta. Është forma e ngritjes së durve kështu, këthimi i shuplakave të durve ka ftyra, ndërsa i shpinës së durve ka kibleja, për arsye se është etike, është mirë, që njeri u kërdon mi u lutë Allahot me u këthy ka kibla. Pra, kjo forma kështu. Po marësisht, ama afër ftyrës, ama largë, ato pastaj janë detaje që nuk qojnë peshë, ose është kjo forma kështu. I këthimi të shuplakave të duarve ka qili, ndërsa i shpinës të duarve ka toka, edhe kjo është prej formave të transmituara, po është edhe e kundër të eksaj. Kjo kështu që përdoret në rast specifik, i këthen shuplakat ka toka, ndërsa shpinën e duarve ka qili, e kjo përdoret
kur kërkohet shi prej Allahut, kur bëhet istisqa, kur lypet shi në duan e istisqas, preferohet dhe më thonë që duart, ndërsa jemi të e lutë, për shumë, fillan me e lutë, o Allah në më shiron, në falë, në kështu më radhë, o Allah në jep shi se moti s'ka ra shi i këtë në durët kështu të poshtë, edhe këto janë, në më thonë, format e transmitume të ngritjes e duarve për lutje. Ashtë edhe pika e katërt, thamë, ullëtimi, mungesa e komoditetit, ngritja e durve, që është përmend këtë hadith, edhe e katërta, insistimi në lutje, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë, ngrit durt ka qiellit edhe thotë, ja Rabbi, ja Rabbi. Sikur të kishtë thonë veç njëherë, ja Rabbi, ndoshta se kishum kuptu se ka qeni insistus në lutje, po përsëritet, e që s'do me thonë që veç dyherë përsëritet, ndoshta edhe ma shumë, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam veç me tregu se me gjithat e ka përsëritje, ja Rabbi, ja Rabbi. E insistimi në lutje është gjithashtu është praktikë e preferume për besimtarin që lutjet me i përsërit sa ma shumë. Ani pse kërkesa mundet me konë qaja? Një gjo po e lypë prej Allahut, po lypë sa ma shumë për arsye se edhe nëse të plotësohet vetëm njëna prej që aty një lutjeve, pa dyshim që gjitha të tjerat edhe ato kanë me të gjinë ndikon nga se Allahu ato lutjet cilat nuk i plotësën ashtu sigur se i kërkan njeriu, i plëtson në forma tjera, apo i shëndron në sevapë, në shpërblime, e kështu me radhë. E kjo, ja Rabbi, gjithashtu e ka një kuptim që prej gjonave më të mira, me cilat në do të me e thirë Allahon, është me e thirë duke e pranu, duke e thonë, o Zotë jam, duke e pranu zëtësin e ti. Mësë me i thonë ndryshe, po me i thonë, o Zotë jam, edhe edhim shumica e lutjeve, sidomos në Kur'an. Kur'ani ka shumë lutje që i mësojmë. Shumica e lutjeve fillojnë me Rabbi ose Rabbena. Njëtin kuptime ka, veç aji për emri në fond është njësa po shumës. Tërë me nga të regu njëve se, o Zotë dhëtë me i thonë, ju ndryshe. Edhe, pastaj, kujdesi, prej gjithasaj që na paralajmëroj kjo hadith madhështor, ajo është që harami të mos zëj vend njëtën tonë, në ushqimin tonë, për ditëshmërin tonë, e nëse bëhet kjo, atër do t'jemi prej atyne që Allahu apranën lutjet, i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Saadit, atib më të ameke të kun mustajabet da'we, ushqehu me halal, do t'bohesh edhe do t'jesh prej atyne që Allahu i madhruar, u apranon lutjet. Pra kujdesi që të ushqehemi, të furnizohemi, të punojmë me halal, e të ruhemi prej haramit, e bën njeriu në një derexhe, në një nivel, në një status, që ai pastaj pak me bo lutje, lutja i pranohet, sigur se ka thonë Ebu Dherri radiallahu anhe dhe me qëto po e përfundojmë. E di që e zgjata pak, po hadithi ishte që ashtu që s'pojke me elan mangët. Ebu Dherri ka thonë, kur t'i bojmë punt e mira, edhe kur t'ushqehemi me halal, pastaj thot lutje, dua, a e dini sa na vyn, thot qaq sa i vyn gjelës kryp. Gjelës i vyn pak kryp, gjithmonë me majet gjishta e qesim kryp. Pse, me bo me qit me grësht, e te prohat. Thot njeri jo t'i vyn lutje, qaq sa i vyn gjelës kryp, me kosh që, me u botë mirë, veprat me i botë mira, ushqimin halal, me urujt prej haramit, edhe sigurisht që do tjetë njeri në gjendje të lakmueshme. Allah i shpërbleft për omendjen. Subhanak Allah, mi hamdika, shëdhën, la ilahi, la anta, astaghfiruke, wa atubu ilaik.